Within weeks, he had a 7-hour operation at the Royal Marsden in London to remove the cancer. Brenda Pacquiaves, aí brinha operação prestatórias na Royal Marsden, na Londres, por te rechur cancer. I'm a lucky boy. I stored my sperm before the op, and now we've got a little 7-month-old miracle baby called Teddy. I can't say how lucky I've been. Jam një djalë me fat e magazinova, stort, pa, ose rojta, e magazinova shtelbi spermën para operacionit, op informale për operation, dhe tashmë kemi një foshnjë të vogël 7 muajshe si me mrekullile të themi miracle, të quajtur Teddy. Nuk mund të përshkruaj dot, pa nuk di se ta them se sa me fat kam qenë. Gary says, recovering from the surgery took quite a while and there were some side effects which he's still getting used to, but he is clear of cancer and keen to raise awareness among other men. Gary thought se marja e vetes nga kirurgia, për të marrë veten nga kirurgia, u desh goxha kohë, took quite a while, dhe kemi përmendur dhe herë tjera, pra u desh një kohë e konsiderueshme, goxha kohë është për shtatë janë shqip. Dhe pati disa efekte anësore, të cilat, për të cilat ai akoma po vazhdon të mësohet, he's still getting used to. Por ai nuk e ka më kancerin, pra clear of, i është hequr, i është pastruar kanceri, fjalë për fjalë. Nuk e ka më kancerin dhe mezi pret, ose ka dëshirë të madhe për të ngritur, pra për të për të bërë të ndërgjeshëm, dhe kemi marrë dhe njërë tjetër, to raise awareness, tek burrat e tjerë. It is still a taboo subject with men. They get shy and embarrassed, but it's so important to get checked out. Është akoma një tem tabu për burrat. Ata turpërohen, get shy, dhe bënë të tupshëm dhe të vënë siklet, por është ka që rëndësishme që të kontrolohesh, get checked out, pa, është dikushti dhe që të kontrolohesh, pa ndesh get plus bjemi me eda. Tremendous progress, një progres jerëzakonshëm. Angela Culhane, chief executive of the charity Prostate Cancer UK, said the disease currently received half the funding and half the research that is devoted to breast cancer. Angela Culhane, chef executive e organizatës bamirëse kanceri i prostatës në UK, në Britaninë e Bashkuar, tha se sëmundja aktualisht merrte gjysmën e fondeve dhe gjysmën e kërkimit që i përkushtohet kancerit të gjirit. She said developing better diagnostic tests that could be used as part of a nationwide screening program would be a priority. Ajo tha se krijimi i analizave diagnostifikuese më të mira që mund that could be used as part që mund të përdoren si pjesë e një programi ekzaminimi mbarkombëtar nationwide do të ishte një prioritet. Would be priority. Nuk e di nëse do bëhet apo jo, prandaj jo me will, po me would. At present, there is no single reliable test for prostate cancer. The PSA test, biopsies and physical examinations are all used. Për momentin, nuk ka një analizë të vetme, të besueshme, për kancerin e prostatës. Analizat e PSA, biopsit dhe ekzaminimet fizike, që të gjitha përdoren, are all used. Men with prostate cancer can also live for decades without symptoms or needing treatment because the disease often progresses very slowly. Burrat me kancer prostati gjithashtu mund të jetojnë për dekada me radhë pa pasur simptoma dhe pa pasur nevojë për mjekim, sepse sëmundja shpesh përparon shumë ngadalë. Mr. Culhane said it's incredibly encouraging to see the tremendous progress that has been made in breast cancer over recent years. Zonjusha Culhane tha se është jashtëzakonisht inkurajuese të shohësh këtë progres të jashtëzakonshëm që është bërë me kancerin e gjirit në këto vitet e fundit.